Shiko. Ko janë far tifozë javë për ti kombëtarët e Kosovës. Po patjetër, patjetër, mendoj që Peshku kalbin kry. Në këtë rast përgjithësi duhet me me kërku pe kryetarit federatës e kryesisë e kështu të poshtë trajnerit, sepse shihet që cilësia e futbollistëve të Kosovës në klubet ku luajnë ata është e nivelit të lartë. Do më thonë edhe që garanton sukses shumë të madh se sa ato që është duke treguar kombëtarja e Kosovës. Po përse se po dështon është thjesht ky ambienti që e rrethon, lojtarët nuk janë të motivuar sepse atyre paraqitet patriotizëm, shkosh të mbrosh ngjyrat kuqeze dhe jo ngjyrat verdhëkaktare. Pastaj kombëtari i Kosovës luft në ligën e kombëve. Po. Edhe çfarë kërkon, domethënë një ekip i cili nuk përfaqëson një komb në ligën e kombëve. Domethënë vetë fakti që këtu mohohet kombi, vetë fakti që ka njerëz që thonë që Kosova është Shqipëri, që përzin përkatësinë etnike, domethënë e tjerë me konstruktin politik me shtetin e Kosovës, dikush mund të mbrojë që këtu të jetë Kinë ose të jetë Rusi ose të jetë Serbi ose Shqipëri, po ky është shteti i Kosovës. Ky është rezultati. Jo, as as lart nuk shkojnë besoj, vetëm për Shqipëri pretendojnë se as lart. Po, ka plot që dëshirojnë që me qenë Serbi. Pse? Po. Jo. Vetëm nëse shteti i Kosovës nuk ekziston, atër gjasat që Kosovën me marë Serbia për Shqipëria, 99% janë që e merë Serbia, as 1% nuk është që e merë Shqipëria. Po, këta janë këtën qështje politike, më shtu më ndenjë. Po, pikrisht kjo qështje politike është e cila, i cila, do më thonë, bën atë që me pas kështu rezultate. Publiku si i dekt më spari, kur shkon me përkra Shqipërinë, shkojnë atje të shmendën, dhe më thonë duke i vëroritur... Unë këmë qenë prezent, këmë qenë prezent, nuk ka qenë i dekt, për një nuk ka qenë i dekt edhe e kanë... E kanë përkra... Po kur fillojnë me marë gollin e parë... Përkraja ka qenë fantastike, se rezisht po. Kjo për të fast, profesor, nuk është që qëndran, ka që ka që... A pëse u që asë ka përkra, pjesë atit dhe kanë përkra... Ti gozëria ka qenë fantastike, sinceret. Edhe një diçka, për shembull, si ata ultras dardar. Lyrik, vetëm lejo këtë ta them këtu. Po. Për shembull, shkon vjen lum Kosova me Zvicrën të zonë. Shkon gazetarët i afrohen Granit Xhaka së tjerë, edhe ose i thonë për shembull futbollisti ynë Granit Xhaka është futbollist që duhet të më konsideru si Messi, si ky Ronaldo e tjerë i kalibër i lartë. Por ai nuk është futbollist i ynë, ai është futbollist i Zvicrës. Futbollist, futbollist i port. Si Jasir ky Jasir Hasani? Jasir Hasani e Nedim Bajrami. Për mua janë futbollistë të jashtëzakonshëm. Ata nuk janë futbollistat tonë, as nuk janë futbollistat Maqedonisë, edhe pse janë ta familjet i kanë Maqedoninë, janë futbollistat Shqipërisë. Po, futbolistat kosovarë që përfaqësojnë Shqipërinë, ktojt janë ata? Janë trajtarët të Kosovës, janë patriotat Shqipërisë. Jo, gabim ekip, pse janë trajtarë? Janë trajtarë sepse s'kujtë për Kosovën. Po, nështëta Kosova nuk i kaftu ata. Atëherë, nëse si kaftu Kosova... Atëherë, qysh munën me ko trajtarë, kur si ftanë Kosova? Kur nëse si ka ftu Kosova, na prandaj po them që duhet me... E qysh i banë të trahtar pa i ftu Kosova? Pe dit sa ta i ka ftu aja? Tipi banë kësum trahtar? Profesor, veç e kini gabim se do shta me ndolli edhe ma arët e përkroja, se përkroja u kone jashtë zakonshme në tribuna për këtë për gjithë kardanë. E para, e dyta, jo, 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 edhe të trautia ata nuk kanë shku në rrethona normale dhe nuk e kanë bon ndoshta zgjedhen si pasoj e dëshirës tyne, po ka pos faktor tjerë rrethanor, si pasoj e një situatet të kryu me në atë moment caktun, është dosht me bon atë për zgjedhje, edhe ata e shojnë edhe Shqiprin si Kosovën. Në më thonë si shumë individ tjerë, mirë po këto normal që ka një dalim.
Se quhet patriotizëm, do më thonë nëse dikush shkon, nëse shkon lumë për Shqipërinë, ajo i mbron zyrat kuqësti, është po konsiderohet patriot më i madh, se sa që i mbron zyrat për dhe katër. Edhe natyrisht që nëse ti je vetëm, për shembull, që je në farë rezerve, ose në një farë teknik, atëherë për shembull, mashitëra, që grove e tjera, dihen si kur pëlluin për një klub, ku janë të angazhur me pare, jo për një ekipi cili shprej në gjyrat e zemrës, të më thonë, ekipi zemrës, kjo është erbi i cëtësar, përndaj, këtu njësin të shti. Duhet këtë përvem shumë të malë, për me lujtë, për këmëtare, duhet të ratohen, edhe këtë bënë shëshnia, e bënë presidentja, bënë kryeministri, ministri kulturës, gazetarët, të gjithë ta, kur ti për shembull, ti së mundet e përthonë për shembull me pas, kur kush dojtari jonë, ose futbolistë jonë dushme e folë, në mund dushme me referu aty në që lujnë për këmëtarën e Kosovës. Tash, pse ka futbolista që shkojnë, dhe me thonë nuk i ka mërë këmëtarën e Kosovës, edhe i ka mërë këmëtarën e Shqipnizm, a ve kosë këmëtarën e Shqipnizm që ka rritë me i mi marë futbolistët cilësot që Kosovës i ka shkru dhe dorë. Atër të duhet përgjësin me kërkupi kërësis Federatës Futbolit Kosovës. Ajo është qështë e tjetër. Të regom për vendime në fundit, a të ka duke vendimi drejt për ashtimi futbolistëve që kanë? Nuk e di se qëfar faj kanë bërë ta, por gjësësi, ta janë për mu futbolistat matë cilësor tashmurën me fakulta ekspert e futbolit, për cilësin e tyre, por për shumë Muriqe, në Zhekrova, e krenë me një rritë e mija modeste në futbol, janë futbolistat më të mirë, tash me përjashtu tre futbolistat